Presidente da República, e Epzonjes Edmira Dingu, titulin Mjeshtër i Madh. Ja nderuar me titullin Mjeshtër i Madh, Naim Frashëri, katër kampionet e Europës në sportin e qitjes. Elizabeta Karaboli, Ermira Dingu, Lindita Zeqo, Emanuela Kola, si dhe Diana Mata, e cila ka fituar 10 medalje në kompeticionet të ndryshme. Kryeqytetit Ilir Meta i dërzoi sot zonjave të qitjes këto tituj për profesionalizmin dhe rolin e tyre të paçmueshëm në përfaqësimin dinjitos të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Të nderuara sportiste, jemi shumë krenarë dhe të lumtur për sportistët si ju, për rezultatet tuaja të ndritura, për meritat dhe vlerat tuaja morale, sportive dhe qytetare, për fisnikrin tuaj. Diana Mata është një emër legjend në qitjen shqiptare. Dua të them që kjo ka qenë një anga të mia. Titull e ndaj me të gjithë njerëzit që unë po shoh sot të sportit, me të cilët kam punuar prej 40 vjetësh dhe ju falenderoj të gjithëve që propozuat këtë titull për mua. Ermira Dingu është një nga kampionët që rëmbeu çmimin e parë në kampionatin evropian të qitjes në vitin 1980 në Madrid, Spanjës. Ajo rrëfen emocionet më të mëdha që ka përjetuar, por edhe sakrificat për të qenë e para. Momenti më i madh, më mbushës është kur ndigjon hymnin tak në një vend të huaj. Janë rezultatet arritur me shumë mund, me shumë djerës, duke qenë edhe punoj se në profesionet, unë kam qenë ingjinjere mekanike, për 6 ditë stërvitje në javë, dita e 7 e dela ishe zakonisht ditë gare, bashorte, non me 2 fëmijë. Qitja mbetet sporti më i vjetër dhe elitar në Shqipëri dhe më i suksesshëm, i cili ka dhuruar vendit 10 medalje. Rezultate të tilla cilësore dhe me rekorde.